Është ndarë nga jeta në mëngjesin e kësaj të diele në moshën 80 vjeçare ish kryetari i komunitetit musliman shqiptar Selim Muça. Ai vuante prej kohësh nga një sëmundje e rëndë, e cila i mori dhe jetën. Lajmi është konfirmuar nga familjarët e tij, si dhe përfaqësues të komunitetit musliman. Selim Muça drejtoi komunitetin musliman për një periudhë 10 vjeçare, që prej vitit 2004 deri në vitin 2014, në vendin e të cilit tashmë është Skënder Bruçaj. Këshilli i përgjithshëm e ka shpallur Selim Muçën, kryetar nderi dhe antar i përhershëm i Këshillit të përgjithshëm të KMSH-s, me motivacionin për kontributin e vyer në konsolidimin e vlerave fetare dhe adetare në shoqërinë shqiptare. Por kush ishte Selim Muça? Ai vinte nga një familje muslimane shqiptare, prej dhe nga ku ka marr bazat e para themelore të Islamit. Selim Muça u angazhua totalisht në shërbim të Islamit dhe ringritjen e institucionit të komunitetit musliman të Shqipërisë. Muça, gjatë detyrës së tij si kryetari i KMSH-s, ka qenë një vizion i ri për Islamin shqiptar dhe lideri i dytë i muslimanëve shqiptar në periudhën e demokracisë, duke zëvendësuar në këtë post Haxhi Hafiz Sabri Koçin, që ka ndëruar jetë në vitin 2004 dhe që ishte i pari kryetari i komunitetit musliman shqiptar pas rikthimit të fesë në Shqipëri në vitin 1991.